Sekretari opozitës, sekretari Partisë Demokratike duhet përsërisë të konfirmojë mbështetjen time të plotë dhe të gjithanshme për çdo efektiv të policisë shtetit në krye të detyrës, në përballjen me krimin, në zbatimin e ligjit. Policia shtetit, efektivet e policisë shtetit kanë dhe do të kenë gjithmonë mbështetjen dhe përkrahjen time totale, mbështetjen dhe përkrahjen totale të Partisë Demokratike. Betejë me krimin është një betejë e rrept, e ashpër, është një betejë në kushtet pa barabarta, tani që krimi ka pushtet politik, por bashkë me efektivet e ndershëm të policisë shtetit dhe me gjithë qytetarët e ndershëm shqiptarë, ne do t'ja dalim, spari të presim lidhjet e krimit me politikën dhe së dyti të mposhtim krimin me forcën e hekurt të ligjit.